Mirë mbrëma ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Florian Mima. Zotin Mima, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Mirë se u gjej. Zotin Mima, jeni zgjedhur drejtuesi i Departamentit të Ekonomisë të Partisë Demokratike. Si është i organizuar ky departament? Së pari, faleminderit për ftesën. Ndjehem i nderuar që mund të komunikoj gjatë kohës gjatës të emisioni me televizionistët tuaj. Komplimenta edhe për arredimin e ri të studios. Faleminderit. Jeni televizion vërtet i vogël, por shumë simpatik. Dhe unë ju përgëzoj edhe për kurajon që keni, për të thënë vërtetën në sy, pavarësisht se shpesh kjo e vërtet nuk i vjen përmbar, nuk i bën fresk zyrave qeveritare, po në fund fare, kjo është demokracia, jo të gjithë do mendojnë si qeveria, dhe edhe qeveria madje ka mirë kur ka më shumë zëra që ja thonë vërtetën në sy. Kjo është misioni medias, pak. E sakt. Po, e përmenda këtë sepse vonë kam mësu një fakt vërtet të dhimbshëm, që janë rreth 16 emisione investigative të mbyllura në të gjitha televizionet e Shqipërisë, dhe ky është lajm i keq për Shqipërinë. Ndaj thash doja t'ju inkurajoja, t'ju trimëroja në këtë mision tuaj në shërbim publikut. Për të ardhur tek pyetja juaj, është vërtet Partia Demokratike bëri një riorganizim të ri dhe dy janë kolonat e saj organizative. Janë sekretariatet, ta themi në rafshin vertikal, dhe departamentet në rafshin horizontal. Janë rreth 22 departamente që mbulojnë fusha të ndryshme, që pak a shumë të themi janë markime të fushave ku qeveria lund me ministritë dhe me agjensitë e tjera shtetërore të saj. Unë thash jam përzgjedh dhe e them me shumë kokulje dhe me shumë nderim nga gjithë masa e votuesve të Këshillit Kombëtar për drejtu Departamentin e Ekonomisë dhe Tregut. Ky është emërtimi i sakt. Dhe më lenit ju shpjegoj fare shkurt se ç'është ky departament, ç'përfaqëson, ç'mision ka. Misioni i tij është të përgatisi teza, të përgatisi raporte, projekte, analiza për të furnizuar udhëheqjen e partisë, për të furnizuar sekretariatet, departamentet e tjera me ato se si mendon kjo forcë e djathtë e qendrës së gjatë, pra Partia Demokratike, se si duhet qeverisur vendi më mirë, se si i duhet ardhur në ndihmë ekonomisë dhe tregtisë së vendit. Dhe këtë mision e ka të ndarë edhe kur është në pozitë, por ashtu edhe kur forca politike që ku ajo ky departament bën pjesë ngrihet në qeverisje, ai gjithmonë vigjilon thash për të ruajtur si gardiane këto parimet e shenjta të tregut të lirë të një shteti të vogël, të një ekonomie liberale e kështu me radhë. Ka shumë të rinj dhe të reja, përgjithsisht janë figura që janë në formim e sipër, thash janë të rinj të shkolluar në shkollat më të mira të perëndimit, po që kanë ardhur me bindje, me vullnet të lirë, janë bashku kësaj force politike dhe shumë shpejt do fillojnë të japin produktet e tyre. Kanë filluar që tashti të shkruajnë dhe thash ndjehemi nderuar dhe e shoh edhe si retrospektiv. Ku më kujtohet dhe erinia ime e hershme, ku kur konceptet tona ishin shumë të vakta për tregun, për reformat që na prisnin. Këto jo vetëm që janë të qartë, jo vetëm që kanë një shkollim tash shëmbullor, por janë edhe njerëz që e duan me shpirt të djathtën. Dhe unë besoj që nga kjo bërtham për rreth 20 vetash që është sot departamenti, 20 persona, no? janë afërsisht rreth 20, por thash dyert janë të gjitha të hapura për këdo që e ndjen që mund vit të vejë një tull për të mirën e ti. Shumë shpejt, se cili ka marrë një detyrë që të ofroj nga 3-4 tjerë për të arrit për të bo një nukël i madhë në rang komtar që do të jetë 80 deri 100 veta, dhe pastaj për të kriju kundër parti në të gjitha degët e Partisë Demokratike, që nga Saranda, që nga Konispoli deri në Vermosh, ku do ku ka shqiptar që besojnë tek parimet e të djathës, e qendrës të djathë, për një shtetë të vogël, për një ekonomi funksionale, për reforma gjithmonë në të mirë të tatim paguset dhe të konsumatorit dhe me merakun e fundit për të pasur shtetin dhe arkën e ti.
përgjithsisht është i ndërtuar duke i gjurmuar edhe problematikës që shfaq qeverisja në qendër, pra kemi një markim të gjitha ngjarjeve, eventeve, të deklaratave, të sloganeve të hedhura nga kundërshtari ynë politik, por gjithashtu një grup tjetër merret me, të themi, me ndjekjen e përditshme të gjithë punës që bëjnë institucionet ndërkombëtare, Fondi Monetar, Banka Botërore, Banka Evropiane për Ndërtim e Zhvillim, Këshilli i Evropës, Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian në përgjithësi, pra janë të gjitha këto qendra të mëdha që prodhojnë politikë, që prodhojnë politikë ekonomike dhe që duhen në marrë dhe transplantuar, të themi, në një ushqim të përshtypshëm nga gjithë baza e partisë. Pra gjithçka që ky departament prodhon arrin deri ke antari më i fundit, që qoftë edhe për kuriozitet, futet në website, futet në një email të dedikuar që ka departamenti dhe lexon aty gjithçka që ky departament prodhon. Themi, ju patjetër duhet të keni një analizë për vitin 2014. Si ka shkuar ekonomia shqiptare? Ende nuk kemi analizë të plotë. Është në fakt është herët. Këto ditë në presim dalin shifrat përfundimtare. Sot ka dalë një nga pasqyrat që ne na jep një goxha ide të mirë se si kanë vajtë punët, por gjithsesi duke pas disa segmente si shifrash, ne arrim të montojmë dhe të krijojmë atë puzzle-in që për fat keq thash për veshët e gjithë shqiptarëve, të cilët nuk është se presin që t'ja u them unë, sepse çdo ditë ndjen tek xhepi tyre, ke ekonomia tyre. Viti 2014 është një nga vitet më të vështira për ekonominë e Shqipërisë dhe ekonominë familjare të çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. I vështirë në të gjitha drejtimet, por ne kemi bindjen që është vështirësuar edhe më shumë për shkak se kemi një qeveri e cila po i keq përdor votat që ky popull i dha. Kjo qeveri erdhi në pushtet për të përmirësuar punët dhe për të rritur ritmin e reformave, po jo për të zhbër totalisht gjithçka. Dhe unë gjykoj që një nga shkaqet që 2014 ka dalë keq dhe 2015 parashikohet jetë edhe më keq, është pikërisht mlefi, urrejtja, mosmirënjohja e kësaj force qeveritare, e cila mendon që gjithçka fillon me te. Në qendër të saj, të filozofisë saj qeverisë, është slogani "Me mua fillon gjithçka" dhe "Për mua shteti është kryesori", që është totalisht i ndryshëm nga vizioni ynë, i cili pavarësisht se u reflektua edhe me gabime në një qeverisë 8 vjeçare në mandatin e dytë me një forcë që sishte e krauton politik. Gjithsesi, ai nuk devijoi kurrë nga parimi që qendra e gjithë reformave është qytetari shqiptar, është tatimpagusi shqiptar, është konsumator, pra individi. Gjithçka që ne kemi bërë, e kemi bërë për të prosperuar jetën e këtij individi. Gjithçka që po ndodh sot bëhet për të treguar muskujt që unë jam një shtet i fortë dhe unë nuk pyes për ju, unë mund t'ju marr, mund të prish pronën tuaj, mund t'ju burgos, mund të bëj gjithçka më teket dhe ky është thjesht një refleks që vjen nga diktatura. Diktaturë të cilët shqiptarët ja treguan vendin 20 e kusur vite më përpara, pra është për të ardhur keq që thash një shtet po kthehet me shpejtësi marramendse në armikun e shtetasve që ka marrë përsi për ti qeverisë. Kjo është situata. Dhe po të shohim 2014-ën, thash në të gjitha drejtimet, shifrat janë pesimiste, por jo vetëm shifrat, thash ato shumica e tyre ende nuk ka marrë formë përfundimtare, por dhe perceptimi i popullatës është jashtëzakonisht negativ. Një vit ku dominoi paligjshmëria në të gjitha aksionet e qeverisë, duke rënuar pronat e ligjshme të shqiptarëve. Nuk bëj fjalë për ndërtimet e paligjshme. Madje edhe ke ndërtimet e paligjshme, nuk do doja t'i fusja të gjitha në një thes, pasi po ky shtet, shteti i shqiptarëve miratoi një kuadër ligjor për të legalizuar ndërtimet të cilat për një arsye apo për një tjetër në vite u ngritën në mënyrë të paligjshme, pra pa u pajisur me një leje. Pra kuadri ligjor ishte që ato duhet të legalizoheshin. Madje forca politike që qeveri sot erdhi në pushtet duke premtuar që jo vetëm që do të legalizoj, por do të legalizoj dhe falas. Pra pa pasur nevojë të pagoni tarifën. Sot ky premtim ka rënë, është për të ardhur keq dhe nuk më takon mua ta vëmë në pah, ta venduke këtë devijim
180 gradë nga premtimi, pra jo vetëm që paguat shumë moshtrejnë, por sot po vehet dorë mbi të gjitha pronat e ligjshme që kanë ndërtuar shqiptarët. Më të rikë të vëmëndi një natë një nga oficiarët e këti shteti, i cili duke u rrekur të mbronte këtë lëvizje devastuese, shkatarruese, mbi pronat e shqiptarëve, janë pronat që kanë bërë ndoshta edhe të rangu të miliarda dolarve. Mos u abizni, në qofë se ju them të rangu të miliarda dolarve. Që janë shkatruar? Pa tjetër, dhe po prishen pas një plan, thjesh për një ego, për plotësimin e një kapriqoje, si pas cilës, kur të kaloj e rësti të anës bregut liqenit, nuk dua të shof as një. Mor po janë të gjitha me leje. Të dëmë shërblen. Po si të dëmë shërblen? Me parat e kujt kryet kujt dëmë shërblim? Janë një parat që dalin nga xhepi personal i X-it apo Y-lonit, janë parat që paguajnë gjithë shqiptarët. Pra po ky shtet që në emër të shqiptarëve i dha leje ndërtoheni, po ky shtet sot thotë nuk më pëlqen, kështu do ta bëj lulishte me barë. Po ky është prioriteti numër 1 që ka Shqipëria sot, pra të krijojmë një dekor sa më të bukur, ndoshta edhe me palma, siç po popullohet autostrada Tiranë-Durrës në një segment të saj me palma nga me atë ndarsen e mesit mbush me trëndafila, me livadhe, me barë që do jetë, për çfarë është kjo? Për të kriju idenë sikur jetojmë në një Shqipëri tjetër? Jo, nuk është e vërtetë. Sot çdo shqiptar të cilin mund t'i bjerë ose mund mos i bjerë rruga nga ajo rrugë me palma, e di sepse ato palmat e veta i kanë në shpinën e tij. Palmat e tij nuk i mbyllin dot muajin. Por pikërisht rruga nga Rina si drejt Tiranës, pikërisht për t'i dhënë të hujve, por edhe aty vet që hynë del shpesh nga Rina si një kënaqësi të momentit. Por nuk është ajo Shqipëria. Shqipëria ka tjetër puls, ka tjetër temp të kërkesave dhe prioriteteve të saj. Fatkeqësisht nuk po shoh asnjë merakosje të qeverisë për ato fusha që jo vetëm gjallërojnë ekonominë shqiptare, por prosperojnë dhe jetën e çdo individi. Kush janë këto? Të gjitha politikat që ka ndërmarrë qeveria janë kundra investimeve. Thash, ju përmenda këtë oficiare që thoshte pa ju dridhur qerpiku. Ato që kanë ndërtu, ndoshta edhe me leje, kujtojnë që kanë leje, po ajo leje sot gjykohet që është e pavlefshme. A imagjinoni një investitor gjerman i cili ka ardhur, ka hedhë parat dhe ka ndërtuar një linjë prodhimi me lejen e këtij shteti, shtetit shqiptarëve. Dhe sot del një në punë se e shtetit prapë të shqiptarëve, që i thotë ti kujton që e ke leja, dhe po unë sot nuk ta quaj. Cili është ai investitor i ujë që mund të të vi dhe të hedhë parat në një vend ku kërcënohet haptazi në media nga oficiarët e tij? Dhe këtu vim në një rënje drastike të investimeve të huaja. Janë përgjysmuar në krahasim me një vit më parë. 2013 ishte viti më i keq që ne kemi kaluar. Ama për investimet publike, për investimet, më falni, e huaja të drejtë për drejta, janë sa gjysma atyre që ishen dhe në 2013, pikrisht, nga kërcënimet tila që hidhen pa i bërë syri tërë kërkujt. Konsumi është zëri më kryesor ndër komponentet e prodhimit brendshëm bruto të vendit. Konsumi është në rënje në tatë pjetë. Të gjitha politikat që ka ndërmarrë qeveria, të gjitha pa përjashtim, synojnë në çkurajimin e konsumit. Në një kohë që duhet ishte e kundërta, kjo shoqëri ku ne jetojmë sot është shoqëri vërtet kapitaliste, e kapitalit, por ndryshe njihet si shoqëria e konsumit. Pse është e konsumit? Që ne të marrim një palë çorape, të themi, ose një fanel, një t-shirt, një kanatiere, zinxhiri fillon që me atë bujkun që liron tokën, që mbjell farën, merë pambukun, që e qonë në fabrikë tekstilit, po tekstilit që e prodhon, po tregtia me shumis, po tregtia me pakis, deri sa mbringe konsumatori. Pra në këtë shoqëri konsumi, duhet që ne, në momentin e parë, që po themi në mënyrë figurative, hapet një vrim në qorapet, mos kthehemi dhe të arënojmë qorapen, po për kundrës, ja, jo qorape e përmbushim misionin e saj, dhe duke hedhur atë, por njëkësish duke pasur dhe të ardhura, nga puna ose nga burimet tjera, ne të mund të blejmë një palë çorape tjera. Blerja e këtyre çorapeve tjera do të thotë që gjithë këto hallka të vazhdojnë dhe të jenë në punë. Qeveria po ndjek pikërisht të kundërtën e kësaj. Ka stopuar rritjen e rrogave dhe pensioneve, që është burimi kryesor i të ardhurave. Ka vendosur një rritje drastike, minimalisht me 50% të gjitha të ardhurave tjera që krijon një individ. Të ardhurat nga dividendi, të ardhurat nga interesat bankare,
të ardhurat nga pronësia industriale, pronësia intelektuale, nga qerat e kështu me radhë. Vetëm tek interesat, me që po i përmendim, janë rreth 1.800.000 depozitues shqiptar. Dhe thot, justifikimi është ky, që dëgjo, vërtet do paguin pak më shumë të gjithë, por peshën më të madhe do e mbajnë ato që kanë depozitat më të mëdha. Po pse është qytetim është ky? Si mund të rrisësh ti 50% tatimin mbi interesin? A mendon që kjo mund të rrezikojë që të gjithë të tërheqin parat nga bankat dhe janë dash 20 e kusur vite luftë që ne me politika miqësore arritëm dhe i bindëm shqiptarët që dëgjoni, këto janë bankat tuaja, janë bankat besueshme. Prandaj ktheni parat aty. Dhe u reduktu ndjeshëm masa e parasë në qarkullim, sepse u fut në kanale dhe përdorin instrumentat modern. Sot pa ju dritë qerpiku, meret një masë e tilë që tatimi mbi të ardhur nga interesi rritit me 50%. Si që thash, pra shkurajuar investimet, shkurajuar konsumi, shkuraju eksporti. As një nga kompanit përkundër gjithë premtimeve të qeverisë që do t'japin në kohë rimbursimin e të vëshës, as kush nuk po merr rimbursimin e të vëshës. Madje të dhënat flasin që gjithkush është i forcuar, i detyruar të paguajë edhe në dorë për të marrë paratë që i takojnë, me ligj. Dhe atëherë po burrat shajmë qeverinë e kaluar, po ajo qeveria e kaluar e thën në mënyrë figurative, miratoi nenin më revolucionar, duke qenë e ndërgjegjshme që kishte bënte me një administratë që kurrë s'ka qenë perfekte. Nuk ka qenë dhe nuk është perfekte. Ajo i tha tatim pagusit. Nëse administrata nuk të jep rimbursimin e të vëshës, ndërpri pagimin e gjithë taksave dhe detyrimeve tjera. Pra, po ta li ty në dorë. Unë më duhet punë sa ta sjellë në udhut këta administrator. Por ti mos i jep asnjë lek të shtetit dhe kjo u bë me ligj. Kjo është e shfuqizuar sot. Siç janë të shfuqizuara gjithë lehtësitë që ekzistonin për investimet kapitale. Makineritë dhe pajisjet janë të rangut të miliona eurove. Dhe duke e ditë që ke një administratë deficiente, jo korrekte në shlyerjen e rimbursimit, ne kalum shtyrjen e të vëshës. Pra, kur e bjen turbinën e hidrocentralit, nuk e pse pagon 2 milion, 3 milion euro në kufi. Jo, kur ta vesh në punë hidrocentralin, unë do filloj të marr paratë që duhet kishe paguar në momentin e sjelljes. Të gjitha këto ranë poshtë. Ka ndryshuar komplet. Kështu që jam shumë pesimist, vetëm këto 3-4 fakte që ju përmenda, por 2014-a, rezultati përfundimtar nuk do t'jetë i ndryshëm nga ky para prak që thash sot po ravizohet, duke u kompletu segmentet të rëndësishme të dhënave që na japin mundësin të gjykojmë për këtë vit. Zotë Mirë, do të ndalëshin tek dy momente nga viti 2014, janë dy aksione, energjisë elektrike dhe ndërtimit të palishme. Si kanë ndikuar këto përka shumë të ekonomia? Po filloj me energjinë elektrike. Kur e theksoj, Partia Demokratike nuk ka thënë që jemi pro palishmërisë. Pra që njerës të saktuar, të shkojnë dhe të hedhin telat në linjen kryesore dhe të vjedhin energji si kur t'jen lidhur me hidrocentralin direkt. Kur? Të japë vetëm një shifër, në vitin tonë të fundit janë 3.000 veta që janë kallëzu për ndekje penale. Pas i kishim bërë këtë veprim. 60 për tyre kanë përfundu në burg. Pra nuk është e vërtet që thuat që nuk është bërë asgjë. Na është lënë një grop. Do t'a shpjegoj edhe punën e gropës në energjetik. Gjithsesi, duke reflektu mbi të gjitha aksionet që qeveria ka marrë, pasi nuk është vetëm veprimi ndaj palishmërisë dhe debitorëve. Aksionet energjetike janë të shumta. Ato fillojnë fatkeqësisht edhe me paralajmërimin ton, që u vërtetua të ishte i vërtet, me një martesë interesash mes kësaj qeverie dhe ish kompanisë çeke që administronte sektorin e shpërndarjes energjisë elektrike. Një martesë që minimalisht i kushtoj shqiptarve, si pas ekspertet huaj, rrëdhë 600 milion euro, dhe maksimalisht, në rrasë të gjyqi do të ishte fituar, ndoshta një shumë që mund qonë të deri në 3 miliard dolar. Pa ky është segmenti që ekspertet, blersusit e huaj, kompani
me emër gjermane vlerësojnë 600 milion euro që janë të pastra, të qarta, që vetë kompania çeke i kishte pranuar që ishin detyrime që ja u kishte OST-s, Keshit dhe të gjithë operatorëve tjerë të sistemit. Pra, nga 600 milion euro në 3 miliard dollar. Të gjitha këto zerohen, është zgjedhja e kësaj qeverie. Ne gjykojmë që është totalisht e padrejtë dhe pandershme t'ja u bësh shqiptarëve këtë punë. Është një punë, është një proçh që thash i kushton atyre afërsisht sa një buxhet vjetor. Kjo është totalisht e pafalshme. Dhe ky ishte hapi parë dhe sinjali i mirë që gjërat në energjetik nuk do ecnin në drejtimin e duhur. E dyta, gjatë 8 viteve të kaluara janë dhënë leje, licenca, të themi për ndërtimin e hidrocentraleve të vogla dhe të mesme, për afërsisht 430 hidrocentrale. Gati 100 prej tyre kanë filluar punë. Pjesa tjetër janë ose në ndërtim sipër, ose një pjesë ende nuk ka filluar pasi për arsye të ndryshme ka stopuar financimin nga partnerët e huaj ose edhe nga pamundësia për të gjetur financim brenda vendit. Por gjithsesi, 100 prej tyre kanë filluar punë, janë lidhur në sistem dhe po emetojnë, po hedhin energji në sistem. Skema që ishte ndjekur për të nxitur pra pikërisht investimin në këtë sektor, edhe me këshillën e Bankës Botërore, ishte që gjejnë një çmim të favorizuar. Dhe çmimi tjetër mesatarja e çmimit që është sot në bursat e huaja, pra po një mesatare afatgjatë plus 10% që do mbulonte të gjitha kostot e transmetimit. Vlera totale për tu investuar nga këto 430 hidrocentrale është e rangut të 2.4 miliardë eurove. Çfarë do prodhojnë këto 2.4 miliardë euro? Do prodhojnë një Shqipëri tjetër energjetike të barabartë ose pak më të madhe se sa kjo që kemi sot. 1.6 giga është fuqia instaluar e gjithë hidrocentraleve në kaskadën e Drinit, por edhe kudo tjetër, e ndërtuar gjatë kohës komunizmit, 1.6 giga, 430 hidrocentralet e kanë 1.9 giga. Pra, me rreth 3.7 giga, Shqipëria përmbushte 100% nevojat e veta, fuqit instaluar flas, jo konsum vjetor, me këtë fuqit instaluar përmbushte nevojat e veta dhe kryon të premisa që një pjesë saj të ajithe në përmjet linjave të interkonjekcionit që janë bërë ose po bëhen me Greqin, me Maqedonin, me Kosovën, me Malnezi dhe me Italin, të ahithe në tregjet e tjera të cilat paguajnë dhe mështrejnë kur marrin energji të gjelbër dhe energji të rinovushme si kjo shqiptare. E gjithë kjo skemë që bëhet mrena natës. Nuk kemi nevojë për këtë, çmimi është i shtrenjtë, klientela dhe nuk u tha një emër se kush është klientela. Gjithsesi, sot kemi një formulë të re e cila i penalizon dhe ja ul çmimin rreth 30%. Por ato kanë bërë një biznes plan. Kanë bërë një biznes plan që thotë me këtë çmim dhe me këtë afat koncesioni, unë kam leverdit hy. Në qofë se ti në mes të rrugës, ndronë muzikën dhe nga valës vendos valë populore dhe i thu vazhdo kërce prapë valës me ritmin e aengut, kjo është e papranueshme. Pra kjo ishte goditja e dytë që ju dha sistemit. Goditja e tretë, dhe që ishte totalisht e papranueshme në sensin që qeveria nuk kreu punët e saj më përpara, sipas asaj strategjie të miratuar me Bankën Botërore, e cila pak a shumë mund përmbledhet në vendosjen e kabinave smart, në vendosjen e linjave smart, linja smart të mençura, të zgjuara që detektojnë në çdo sekond kur pickohet dhe aty lidhen dy kablo në mënyrë të paligjshme. Ka premtuar që do i bëj tani. Është e vërtetë, edhe un kam dëgjuar që fjalori tashmë po fillon të zbutet dhe po kthehet ke racionalja, por është shumë vonë, zarari është bërë. Pra, në vend kabinat smart, kablot smart, sahatët smart, tash fundi i përmendur. Janë bler disa madje. Nuk janë bler ende dhe ne do ta monitorojmë me shumë kujdes, sepse ka shumë mundësi që kjo nuk bëhet për të shërbyer qëllimit mirë, ka indikacione që bëhet për të favorizuar X apo Y kompani që ka monopolin në
instrumenta tillë. Gjithsesi, fakti që po vendosen sa thash inteligent, është pozitiv dhe për të përshëndetur, jo haqë se do ndryshojmë mënyrën e matjes së rrymës, si me sahatin mekanik, me disk, edhe me këtë digital, matja do të jetë e njëjtë, por me sahatin digital, me sahatin e zgjuar, të menshur, ti ke mundësi të bësh politika. Po themi, një nga politikat mund të jetë kjo. Që e ka vllai jon tjetër, që është shteti tjetër i ri i Kosovës, në orën 12 të natës atje ndizet drita e kuqe që është sinjal për gjithë anvisat, çoni dhe vendosni levatriçën. Vendos dushin. Dhe të gjitha pajisjet e tjera të rënda të shtëpisë që konsumojnë shumë, është pikërisht momenti kur ka rënë dhe energjia është jashtëzakonisht e lirë. Dhe në këtë mënyrë ti prezanton pa pas nevojë ta bësh fashën me ligj, fashën e cakton orare, dhe cili do që harxhon më shumë në fashën e zbutur do marrë një tarifë më të ulët. Pra këto janë mundësitë që ti ofron matja inteligjente. Pra pse thash, qeveria pa kryer këto punët e veta i drejtohet të gjithë fukarënjve, të cilët nuk kishin mundësi do të paguonin energjinë elektrike, por secili prej tyre kishte nevojë për një llamp, në mënyrë që fëmijët të lexonin dhe nesër shkonin të përgatitur në shkollë. I mori dhe i plasin në përburgje. Në momentet e caktuara ka arrit numri rreth 3000 vete në të gjitha njësitë e paraburgimit në komisariatet e vendit. Madje as pranga thonë nuk ishin, po çfarë ishin këto? Kriminalë ishin. Këtë kundërshtuam ne. Që një njerëz që merr ndihmë ekonomike është për turp, ka arritur në nivelet e 16000 lekë të vjetra në shkallë republike. Dhe ti i kërkon që ky me 16000 lekë vjetra dhe të ushqehet, dhe të blej rroba, edhe libra për fëmijët, edhe të paguajë energjinë elektrike. Minimalisht duhet i kishte thënë, më bjer faturën, një llamp, një frigorifer dhe një televizor do t'i paguajë shteti, se as 100 kW nuk bën. Këto minimalet, por s'mund të thosh që unë pres komplet dritat. Unë ju marr dhe ju arrestoj të gjithëve. Ku po shkojmë? Thash njerëz, kolegët tanë që i kanë vizituar, kanë parë njerëz lidhur me tela. Si sinë mes jetë. Kjo është Shqipëria e 2015-ës? Ka patur edhe shkarkime nga puna për këtë çështje. Nga radhët e operatorit? Po, nga radhët e operatorit, gardian burgjës, do të thënë që janë për shkak se nuk kanë shluar detyrimet. Mirë, pa, Partia Demokratike po e bën, po e kryen misionin e saj. Ditën që një ndjer është nda nga kjo jetë në mënyrën më të dhimbshme, në qelit e këtij shteti. Ne kemi dalë dhe kemi thënë filan deputet, filan drejtor, filan oficiar tjetër, ka nga 20 milion, 30 milion, 200 milion të flas me vjetra, detyrime, dhe ti merresh me një njerit pambrojtur. Në fundit ishte një deputet i LSI-s, mos e gabojmë. Unë nuk po vej emra, thash këtu nuk jemi për, por të gjithë njerëzit e din. Partia Demokratike nga platformat e saj i ka thënë me emër dhe me mbi emër. Por nuk ecet kështu. Ndërtimet, bllokimi i ndërtimeve, si ka ndikuar në ekonomi? E dhimbshme është kjo. Instituti i Statistikës, i cili për herë të parë në historinë 23-24 vjeçare të demokracisë shqiptare, ka një kre politik. Pra Instituti i Statistikës thotë që një nga degët që ka kontribuar në tremujorin e tretë vjet është ndërtimi. Në tremujorin e tretë lejet kanë qenë të gjitha të bllokuara. Nuk ka qoftë edhe një leje. Shitjet, nga të gjitha indikacionet që ne marrim nga agjentët e tregtimit pasurive të palueshme, janë të gjitha me rënje. Industria e materialeve të ndërtimit që furnizon këtë industri është e gjitha me rënje. Atëherë, si ka mundësi që thuhet që ndërtimi është kontributori kryesor? Si ka mundësi të thuhet që tregtia është kontributori kryesor, kur Banka e Shqipërisë një javë mbas krejut të instatit, dele thotë që jemi në prag deflacioni. Pra një situatë ku çmimet jo vetëm nuk po rriten, por madje rrezikojnë të ulen. Dhe kjo në pamje të parë edhe për një sy të pastër vitur mund duket si lajm i mirë. Po mirë, po binë çmimet. Jo, po binë çmimet se nuk po shiten mallrat. Pra mallrat e shërbimeve nuk shiten fare. Dhe pronarët e tyre detyrohen të ulin çmimet nën kosto. Kjo është situatë edhe më e dhimbshme se sa inflacioni.
dhe Shqipëria është në prag deflacionit. Po për të këthy tek... Qëfar mund s'jelë kjo në fatë gjatë? Ndërtimi është gati 10% e prodhimit brendshëm bruto të vendit. Por, është jashtëzakonisht sensitiv sepse gati rreth 150.000 shqiptar sigurojnë jetesën. E prerë me sopat në mënyrë drastike. Në një sekundë vetëm nuk kam ndërtime. Shqipëria ka nevojë për ndërtime. Shqipëria është në momentin që duhet seriozisht të rishikoj prezencën e ndërtimeve të kohës së mbrojtjes. Ndërtesa 2 kaçe, 3 kaçe, jo vetëm që janë të neveritshme edhe nga pamja. Janë si burgje në një kryeqytet që sot ulet në mbledhjet e NATO-s dhe nesër do ulet edhe në Bruksel në BE. Pra ka ardhë momenti që dikush duhet thotë, ore, këto ndërtime 2 kaçe, 3 kaçe, 4 kaçe, po ndoshta edhe 5 kaçe. Që janë disa dinosaur, disa monstra, por janë të pasigurta. Ndërtuesit sot të plasin me kompetencë, ato nuk kanë një fije hekur brenda. Nuk kanë një kilogram çimento. Janë ndërtu vetëm me gëlqere dhe me rër. Dhe me tulla. Tull edhe në nyjet e tyre janë të lidhura me tulla. Ndërtimi pranueshëm dhe fati i madh që por janë totalisht pasigurta në ngjarje. Kështu që duhet detyrimisht Shqipëria të rindërtohet e gjitha. Nuk mund të thuash që do ndërpres ndërtimin. Bëri një tërheqje dhe është e vërtet para ca ditësh dëgjova ministren e planifikimit hapësinor që tha që po fillojmë me ndërtimet e ulta po i lirojmë. Por nuk kishte, duhet thosh edhe më fal. Duhet thojë më fal pse i ndërpreve. Por, keni informacionin që kanë filluar? Nuk kanë filluar, përkundrazi, opinioni po trysnohet me lajme të tjera që kush ndërton pa leje? Në. Nga data një shkurt, në tokën e vetë, hynë fuqi masat e reja edhe flitet për burgosje nga 5 deri në 8 vite. Po edhe një balkon, në qofë se e dikush që u ndërtim pa leje dhe, po pse kështu të përmë? Për që do gjë burgu? Po pse burgu është zgjidhja? Burgu nuk ka qenë zgjidhje asë në kohën e diktaturës. Shqiptarët janë tallë me diktaturën. Janë marrë me barsaleta me te. Sepse nuk ja doli dot. Nuk e nështron dot një popull duke e kërcenu me burg. Burg për energjinë, burg për ujin, burg për sigurimet shoqërore, burg për ndërtimet. Po çfarë jemi ne? Po jemi njerëz fare normal, jemi si të gjithë evropianët e tjerë. Ke dëgjuar një president, një kryeministër shteti që të kërcenoi popullin e vet, burg. Kjo është e turpshme. Kështu që unë jam shumë pesimist tek ndërtimi. Jam pesimist edhe për një arsye tjetër. Komponenti i formimit kapitalit ka dy nën komponent, komponentin privat dhe atë publik. Pra, kur investojmë, qofshin privat, qofshin publik, ndërtojnë rrugë, ndërtojnë shkolla, ndërtojnë spitale, ndërtojnë fabrika, ndërtojnë... Pra të gjitha këto që ne i quajmë asete kapitale, financohen nga dy burime kryesore, nga paraja private dhe nga paraja publike. Që s'është gjë tjetër veçse paraja që privatet kanë pagu, por që publiku e merr nëpërmjet investimit që bëhet nga arka e përbashkët, nga shteti. Gjatë gjithë viteve të demokracisë, ka qenë mbi 34-35% e GDP-së. Pra mbas konsumit, investimet janë zëri i dytë më i rëndësishëm. Sot janë në rangun e 20%. Pra pothuajse janë përgjysmë. Shqipëria kishte nevojë jo për 34-35, por ta mbante ke 40-45%. Ndoshta edhe ke 50% i GDP-së, sepse thash duhet ribërë e gjitha nga e para. Dhe ky është fat i madh, sepse është si një lokomotiv që tërheq gjithë trenin e ekonomisë. Stop. Jam unë. Po mirë. Qofsh më shnet. Kalim tek çmimi i naftës. Çmimi i naftës... Nuk po reflektohet siç duhet në tregun e brendshëm. Për hir të vërtetës ka një reflektim. Ka një reflektim dhe... Po jo në atë masë që pritet, në thonë. Jo në atë masë. Jo në atë masë. Do më thënë, kur Partia Demokratike bëri deklaratën e parë, pasi e pa që çmimi ishte ulur këm gryq, ke rreth 180 lek, plasë për çmimin e dizelit, 180 lek litri, ne i kohë që në vendet e tjera, çmimi i naftës bruto, pra i fuqis që del nga pusi, ra nga 120 dolar fuqia
në rreth 60-70. Kur ka shku rreth 60-70, ne kemi fillu dhe kemi dhënë deklaratën e parë. Dhe bëm një analizë. Ose kontrast i madh. Esakt, është pa diskutim. Por, jemi në një situatë sot, në qëfëse do thomë që çmimi është 180, në fakt nuk është 180, ka edhe 176, ka edhe 172, ka edhe 168 në vendet caktuara, por nuk ditë të të garantoj për cilësinë. E tyre, po marim të mirë qenë si kur cilësia është e garantuar, dhe çmimi është afërsisht 180, ta marim për lehtësi të shembullit. Gati 90 e pak, po i qujmë 90, lek janë taksa, dhe 90 lek është vlera e lëngut, plus gjithë kostot, plus fitimin e të gjithëve, importusit, shpërndarësit, shitësit me pakicë. Pra gjysë për gjysë, gjysëm taksa, gjysëm lëngë. Kur lëngu bjen nga 90 në 20, duaj që çmimi final të ishte 90 që janë taksat plus 20. Të ishin 130, 135, 120. Pse nuk ndodhë? Pse nuk ndodhë? Pikërisht sepse pjesa e taksave nga një janari nuk është më 90, është bërë 102. U futë dhe një taks tjetër. Është rritur. Është rritur. Pra, kurse pjesa e lëngut plus thash marzhet e fitimin dhe kostët që mbulon ajo, është kajsa çështë. Pra qeveria duhet ta kuptoj që është ajo shkaktarja kryesore pse çmimi nuk bie. Në çfarë ndodh që ndodh jashtë, nuk e sot më shumë se sa 140 lek nuk bie dot. Nuk bie dot, është e pamundur të bjerë. Pa bërë ndërhyrje në sistemin e pa bërë ndërhyrje. Ka një studim nga Bloomberg, merret me analizën e sektorit hidrokarbur dhe ka arritur në përfundimin që ka krijuar një konceptin e një lloj dollari ndërkombëtar ku barazon dhe një shqiptar, edhe një nga Ghana, edhe një nga Amerika dhe një nga Gjermania. Dhe thot, me që pjesë të rogës ditore, se cili nga këto individ e blen një liter karburant. Gjermani, Amerikë, 2% të pagës ditore blen një liter. Kosova, 4%, Maqedonia, 3%, e kështu me radhë. Shqipëria, 10.2%. Më e lartë, thamë. Është pa diskutim ndër më të lartat në botë. Jo që çmimi që ne kemi sot në pompë është më i lartë në botë, por i lidhur dhe me fuqinë blerëse dhe me pagat ditore, mujore, vjetore të këtyre individve, ti sot je më i shtrenjti. Dhe qeveria duhet urgjentisht. Pse? Sepse është një moment fatlum për ekonominë botërore. Christine Lagarde e FMN-s e anonçonte si një nga mundësit, nga potencialet më të mëdhaja që ekonomitë mund rriten sepse çmimi i naftës po bie. Po pra, po ulen premisa për kostot që janë shumë të rënduara sot. Për prodhimin e energjisë, për transportin dhe për shumë komponentë tjerë ku nafta është rrezë kryesor. Në Shqipëri ndodhe kundërta. Dhe ndodhe me krenarinë më të madhe. Dëgjoj kreun e vendit që thonte që edhe për këtë vit, çmimi i naftës do vazhdoj të ulet. Dhe harron që ai është vend prodhues nafte. 2-3 prodhues që ne kemi sot, publike dhe privat, janë në prag të mbylljes. Sepse nafta e tyre që prodhojnë nuk shitet dot më. Ja shtet, po janë me mira familje që mbahen me atë. Pra një shtetar duhet jeti kursyer në degë. Pra vetëm për të thënë popullit që një gjë, taksa është pjesë e lojës që bën opozita, taksat nuk janë aq të larta. Madje ja çmimi po vazhdon dhe po bie. Ta jep atje. Cilë të janë nismat që ka marrë opozita në lidhje me këtë gjë? Ju si departament e kësaj fusha. Ne kemi provuar me këtë majorancë 2 herë. Në 2 dhjetorë, të 13-ës dhe të 14-ës, ku kaluan buxhetet e viteve pasardhëse, shkruajtëm me 10 amendamente, pikërisht për disa nga këto nisma, për të mos i lënë të ndodhin, duke i bërë thirrje edhe njëkohësisht racios, arsyes së qeveritarëve, mos nxitoni, për çfarë po e bëni këtë rritje? Në fund fare, gjithçka do përkthehet në rreth $50 milionë më shumë për buxhetin e shtetit.
Por ky 50 milion dollarësh po të lehet në duart e konsumatorëve, të investitorëve, të kompanive, ka një efekt multiplikator që mund të bëhet 250 milion dollarë për ekonominë. Pra mos ju gëzoni këtyre pak parave që po merrni në mënyrë parazitare tek dera e portit në dogan, por lejani ekonomisë. Dhe është një fakt që thotë se kur çmimi i naftës dhe i energjisë, sepse ato shkojnë bashkë, ulet me 10%, potenciali për rritjen ekonomike është afërsisht 1%. Goxha e konsiderueshme. Është absolutisht. Dhe ne bëjmë me kokë forci të kundërtën e kësaj, të këtij postulati që duhet ishte fanar, dritë për të na udhëhequr. Ka dhe shumë të tjera, por gjithsesi kjo është situata. Unë dëgjova kolegen Tabaku, dje ka pas një deklaratë për shtyp, dhe ajo tha që do të përgatisin të gjitha nismat ligjore për t'i kërkuar qeverisë që të ndoshta do të jetë një amendament, nuk jam i informuar, prandaj nuk po. Por gjithçka duhet bërë në mënyrë që qeveria thash ti kthej vetes arsyen në veprimet e saj. Ju përmenda thash parat që mblidhen në dogan, sot kam pa një statistik prap provizore sepse ende nuk është mbyll zyrtarisht 2014-a. Që konfirmon pothuajse 100% të gjitha ato paralajmërime që ne bëm në këto dy vite të kësaj qeverisë. I tham mos i rrit taksat. Mos i rrit taksat se do të rritet evazioni, do të rritet korrupsioni. Ku jemi sot? Vetëm në aksiza, me planin original të 2014-s kemi rreth 80 milion dollar më pak. Pra, edhe fatkeqësia është që aty s'janë më vetëm shqiptarë. Ka dhe një trup të huaj që është Crown Agents, një kompani me emër e huaj që asiston dhe megjithatë 80 milion dollar është gepi, është deficiti vetëm në aksiza. Gati 20 milion dollar të tjerë në tatim fitimi. Gati 40 milion dollar të tjerë në taksa nacionale e kështu me radhë. Dhe po të shofësh, rezultatet në Crown e shpenzimeve janë vërtet të dhimbshme. Të gjitha shpenzimet janë paralizuar në një total prej rreth 300 milion dollarësh. Po në qofë se ti, e mendon që do t'i marrë pa para popullit dhe me këto para do bëj investime dhe shërbime publike dhe një pjesë për koston e administratës dhe ke arritur në një ekuilibër që populli duhet t'i marrësh aq sa të duhet dhe sot e shef që për të dytin vit rradha si ti nuk harxhon dot parat që i ke marr popullit. Atëherë duhet t'ia kthesh. Nëse nuk i kthen dot që ti çosh një çek gjithë secilit, thuaj që për vitin tjetër duhet do t'ju ul taksat. Sepse ju ka marr pa drejtësisht. Pra ke 300 milion dollar plus janë 700 milion të tjera që u morën hua në mënyrë totalisht pa justifikuar. Pra edhe e parë dhe me ekonominë reale, duke ndërthurë dhe me këto shifrat financave publike, thash pamja bëhet akoma më pesimiste. Qeveria aktuale ju akuzon edhe për ato që quhet grop financiare të sigurimeve shoqërore. Çfarë ka ndodhur zoti? Nima. Kush e ka thënë këtë? Zoti Velie. Pjesë e mirë e kompanive nuk kanë paguar sigurime shoqërore. Dakor, ju pyta jo pa qëllim, sepse personin në fjalë dëgjova kur e tha dhe nuk ndjehem i habitur, por ai që më habit është se si ka mundësi që njerëz që janë sot në politikë me lehtësinë më të madhe, hedhin shashka, hedhin ty monjëse, vetëm me një qëllim të caktuar. E para për të bërë pis ato që ishin për para në qeveri, për t'i bërë pis, për t'i ly me bloz, se nuk ngopen, dhe e dyta, për shpërngull vëmëndjen nga 1001 halët që ka ky vend. Pra më mirë të përmendim blozën, thot, se sa popullit dëgjoj për të bardhën. Pra më mirë bloze sa miell.
Pra, dhe e devijon komplet vëmendjen. Tani të vim te kjo fush. Un kam punuar për Institutin e Sigurimit Shoqëror në 1993-shin. Pra i bën 22 vite më përpara. Vit kur u shkruajt për herë të parë edhe ligji i ri modern i sigurimeve shoqërore. Igor Tomesh ka qenë një këshilltar çek shumë i mirë. Bëri një ligj, ngreti një sistem, një kolonësh. Dhe njëkohësisht rriti 3-4 njerëz afër vetes tij që të bëheshin gati që ndër vite ta kompletonin reformën. Ai sistem me të mirat dhe me të këqijat e tij jetoi 20 e kusur vite dhe sigurisht që i kishte ardhur koha që mbi të vehej dorë. Të duhet vënë dorë, them edhe unë, thonte edhe ministri që ju përmendët, duhet vënë dorë. Pra të dy palët nuk është se kishim diferenca. Duhet reformu? Duhet reformu. Çfarë thonim ne? Ne thonim që ky sistem i mirë i keq misionin e tij e kreu. Tani kemi 560.000 pensionistë janë gjallë. Por kemi gati 1 milion e 100.000 kontribus që kanë dërgë paratë këtë fond. Të themi sot që mbyllet, se mbyllot. Ti do presësh që dhe i fundit i titullum për pension të shijoj pensionin e ti, dhe njëkohësisht të bësh një hesap. Do vendosësh një mosh, një brezit saktum dhe që janë më të rinjt, ato janë nga 18 deri në 32, 33 vjeç si thosh, dëgjoj. Ju keni punu dhe keni dhënë x lek, x plus 2, x plus 5 lek në fond. Tani unë do t'ju akthej të gjitha këto, por nga ky moment ikni nga ky fond dhe hajdeni në një kolon tjetër, që nuk do ketë më të bëjë me buxhetin e shtetit, do jetë e detyrueshme, por do jetë e menaxhueshme privat. Një trust, siç është në Kosovë, siç është në të gjitha vendet perëndimore, dhe kjo ishte kolona e dytë. Pra një kolonë e dytë që sa do vinte e do forcohet dhe një kolonë e parë që do shrinke, që do tkurrej. Tkurrej ose ndër vite. Ne u mbasim zgjedhjet dhe kjo skemë jona, e cila për hir të vërtetës ishte pranuar edhe nga Banka Botërore. Të dy palët kemi konsulent Bankën Botërore dhe PSO-ja dhe PD-ja. Kjo ishte skema jonë. Skema e tyre ishte e lejmë një anë kolonën e dytë, hajde të reformojmë këtë kolonën e parë. Çfarë mund t'i riparojmë kësaj? Dhe janë 3-4 ndërhyrje, por më e dëmshme kush është? Është prezantimi i konceptit të pensionit social, që thotë, në dash kontribo, në dash mos kontribo, po erdhe 70 vjeç, unë do të jap një pension. Ne kemi qenë totalisht kundra kësaj, Banka Botërore është pro kësaj, siç ishte pro kësaj tonës, pamërsisht. Me çfarë argumenton këtë thotë? Ideja ishte kjo. Ky pensionisti edhe në kohën tuaj merrte një ndihmë ekonomike. Dakor, po merrte ndihmë atje ku marrin ato që s'kan të ardhurë. Por nuk mund të prishësh skemën kontributive. Kjo skemë është ngritur mbi kontributet. Pra njerëzit pagojnë dhe mbrapsht marrin atë që kanë kontribuar kur kanë qenë të ri. Kjo ra, gjithsesi, për të ardhur tek puna e gropës. Pra doja të thoja këtë që nga viti 93, kur u kriju sistemi i ri, e këtej ka pas me dhjetra, me qindra dhe me mijëra raste kur njerëz të caktuar në situata të caktuara nuk janë sjellë ashtu si thonte ligji. Po themi, një punëdhënës vinte momenti që duhej pagu çeku i pagave, në atë ditë duhet ndali edhe kontributin, të shtojë një pjesë kontributit vet dhe ta derdhi në sigurim shoqërore. Ka thonë do ta deklaroj, por nuk e bëj pagesën. Mund ta bëj 10 ditë më vonë, do paguaj edhe një gjop dhe sepse ato para i duheshin për diçka tjetër. Totalisht e dënueshme. Por ligji thotë që mund ta bësh. Mund ta pagosh penalitetin. Më vonë, po të pagosh kamat edhe gjop për pagesë vonum. Kjo ka ndodhur. Pra punëdhënës të caktuar nuk kanë pas mundësi, ose edhe me vedije, me dashje. Nuk kanë dashë të pagojnë në një moment caktum, do pagojnë në një moment tjetër. Por e kanë deklaru. Dhe ligje thotë, nëse e ke deklaru, mund të pagosh. Mund këtë ndodhë tjetra, punëdhënës caktum, kanë bë deklarimin, kanë shku në faliment. Ka sot ndërmarje publike që janë mbyllë, por që kanë detyrime me miliona.
në fondin e sigurimeve pensionale. Pra rastet janë pa fund. Por mundesh ti të dalësh dhe të thuash që këtë e ka bërë ministri i qeverisë, se kësë keqë i qeverisë ka luë, absolutisht, kjo është turpë për ty. Nuk mundesh ti të fitosh kredit politik duke shëndruar në një kolegun tatë, është shqiptar dhe ej, duke shëndruar në një tabel qitje, është absolutisht e papranueshme. Nëse ka aty njerëz, nëse ka njerëz që kanë abuzu, dhe ti nuk i qonë, jetë ti, fajtor. Nëse i qonë të ullën në bankën e drejtësisë, ke kry vetëm detyrën dhe vetëm kaq. Por, diçka më bënd të dyshoj, thuhet skandali madh, skandali madh, skandali madh, skema e mashtrimit e pensioneve, dhe në fund fare, kryeministri thotë, qeveria vendosi t'i paguaj vetë të gjitha. Unë po e them, dhe kam thënë dhe në një media tjetër, nëse është skandal, mos pagu asë një qindark. Nëse është skandal, atëre. Nëse po pagun, nuk është skandal. Dhe duhet që dikush të përgjigjet për këtë fjalë, për këtë etiketim të pameritum që i bëri. Jo vetëm kolegëve thash të qeverisë më parshme, po gjithë skemës, të gjithë mundit dhe djersës së kontribuzve. Pra, unë gjykoj që aty ka një problem teknik, ka një problem administrativ, fakti që përzihet politika, më jep të dyshoj që, më bën të dyshoj që ka qëllim të shpërnguli vëmendjen, të shpërnguli vëmendjen nga ngjarjet e mëdha që po ndodhin në këtë vend. Dhe njëkohësisht thash të bëj pisë me bloz të zezë, duke kujtuar se e zeza do mbuloj të bardhën që po zënë gjithë skenën e ngjarjeve shqiptare. Kalojmë tek reforma territoriale, zotë miu. Çfarë efektesh pritet të jap në ekonomi kjo ndarje territoriale? Ndoshta jam personi më i gabuar për të pyetur për reformën. Nëse reforma ka si qëllim që e gjithë harta e Republikës Shqipërisë të dalë ma vi, ndoshta edhe e kuqe në mërzi të ndarje si do ketë mes dy aleatëve, kjo nuk është reformë. Kjo është një paçavure që bëhet vetëm për qëllime zgjedhore dhe politike, për të kapur dhe akaparuar gjithë territorin e Shqipërisë nga Saranda deri në Tropoj. Edhe një herë, në të njëjtin format si ke pyetje më kishte nevojë Shqipëria të rishikonte hartën e saj? Pa diskutim që kishte. Kishte ardhur koha që kokat e politikës duhet bëheshin bashkë dhe të kërkonin ndihmën e kokave të administrimit territorial. Shqipëria ka me 10 kapacitete. Nuk afrohet asnjë prej tyre dhe thash kokat e politikës në mënyrë të njëanshme, unilaterale, ndërmarrin të reformë, ku Tirana tash nuk lidhet me Paskuqianin dhe me Kamzën, por lidhet me Zallherin dhe Zallbastarin që s'ka pika lidhje. Po kështu, gjithë veriu ngelet me një numër njësish fare të vogël, fare minimal, ndërsa pjesa më e madhe ndodhen në jug. Edhe ka plot pika të qortueshme kjo reformë. Gjithsesi, ka një vendim gjykatës kushtetuese dhe ne e kemi bërë qartë ndër vite, jo sot, që kur fletë gjykata ka folë në emër të sovranit dhe ne do t'i nështrohemi të gjitha vendimeve që ajo jep, por gjithsesi ka paralel me të edhe një proces për inicimin referendar në nivel lokal, të presin përfundoj dhe ai, por gjithsesi, nëse më lejoni të them vetëm diçka, një reformë që nuk forcon tagrat, kompetencat, të drejtat të pushtetit lokal, një reformë që nuk forcon financat e tij, një reformë që nuk synon lehtësimin e shërbimeve të qytetarit, fshatarit, të komunarit, kudo që të jetë, në një mali, pra, t'ja ofroj shërbime sa më afër rezidencës tij, por që kryhet për qëllime thash në mënyrë që një forcë politike, a dy forca politike të marrin dhe të ndajnë të gjithë thellën e territorit, kjo nuk është reformë, dhe Zoti Basha e ka bërë të qartë që zgjedhje
nën këtë kuadër nuk mund të ketë. Gjithsesi, kjo nuk do të thotë që Partia Demokratike do t'i bishnojë zgjedhjeve, ajo do të hy në të gjitha proceset që do të pasojnë, thash vendimin që do të jepet për referendumet lokale dhe më tej ajo do t'i drejtohet popullit në mënyrë që popullin blu për krasit e saj, militantët, votusit, ta zgjeroj edhe me një mas disa fish më të madhe që janë të gjithë njerëzit që janë të zhgënyër nga propaganda, që janë të zhgënyër nga premtimet boshe, që janë të zhgënyër nga sjellja arrogante dhe kokëfort e një qeverie që nuk i shërben më ati. Ne jemi jashtëzakonisht optimist që rezultati i zgjedhjeve lokale do të jetë sinjali i parë që kësaj majorance i ka mbaru vaj kandilit. Presim të shohim rezultatet, zotë Rino. Çështja e fundit, kush janë pritshmëritë për vitin 2015, sipas jush? Në aspektin ekonomik, gjithmonë. Këtë jem fare i sinqert. Ditën e parë që kemi mbajtë fjalimin inaugurues për programin e qeverisë socialiste në 2013-ën, kam thënë një shprehje që do dështosh me të gjitha këto premtime. Dhe nga i drejtë që i ri si Selviqi e sot, mas 4 vitesh do jesh bëj krusur nga pesha e premtimeve të pambajtura. Ne nuk mund të rrim, sepse ne po shohim që të gjitha veprimet dhe mos veprimet e kësaj qeverie po bëjnë të kundërt në kësaj. Jo vetëm që nuk rritet ekonomia 10%, po sot ka ardhur puna që edhe kjo ekonomi që është në familjet e gjithë secilit rrezikohet të fillojë të gryhet, të paksohet. Pra një familje, e thënë në mënyrë simbolike, me këto politika që po ndërmerr kjo qeveri, rrezikon që nesër të mbasi frigoriferin e saj. Pas nesër, gjithë dritaret e shtëpisë. Pas nesër, divanët. Pra fillon dhe tretet, gryhet. Në këtë situatë jemi. Viti 2015 do të jetë jashtëzakonisht i vështirë. Më më ishte kënaqësi që kishte sot, më sjell vështirë. Gjithashtu. Të nderuar të shikues, ishim me Florian Mimën, deputet i Partisë Demokratike. Bashk do të ritakojmë në emisionet e ardhshme.